Rusia vazhdon të përkrasë Serbinë teksa kjo e fundit, pavarësisht kërkesave të Bashkimit Evropian, nuk po vendos sanksione ndaj shtetit që drejtohet nga Vladimir Putin. Kështu dhe ambasadori Kremlinit në Beograd, Aleksandar Bojan Arçenko, vazhdon mbrojtjen e Serbisë, duke u përzier në punët e Kosovës, teksa deklaroi se Kosova nuk është e pavarur dhe nuk do të jetë kur. Gjatë komentimit për armatimin që Kosova ka kërkuar të ketë nga SBA-ja, ambasadori rus pyeti duke u vetë përgjigjur. Në fund të fundit, a mund të besoj dikush që është e mundur një zgjidhje konstruktive për Kosovën? A mund të kontribuoj në ndërmjetësimi perëndimit në këtë pikë? Teksa janë vetë ata që mbështesin ushtrinë e Kosovës dhe Kosovën e pavarur, armët kanë mbritur dhe shumë më tepër se kaq janë duke ardhur. Arçenko theksoi se Rusia nuk do ta mbështesë kurrë një zgjidhje të njëanshme të imponuar nga perëndimi dhe do të mbështesë vetëm atë që Beogradi bie dakord. A i shtoj gjithashtu se pavarësia e Kosovës ka qenë gjithmonë e rëndësishme për perëndimin dhe se bisedimet e ndërmjetësuara nga ata në dialog kanë vetëm për qëllim pavarësinë. Si pas ti, situata mund të krahasohet me Ukrainën dhe kur është fjala për Kosovën, gjithmonë ka patur një koncept antiserb, ashtu si në lidhje me Ukrainën, koncepti antirus. Duke komentuar deklaratën e presidentit Vladimir Putin se serbët nuk janë një komb që perëndimi mund ta shtyp dhe ta nënshtroj, ambasadori Arçenko tha se arsyeja kryesore e sulmit ndaj serbëve është përpjekje për të shkatëruar politikën e saj të pavarur. Bëhet fjalë për ortodoksin, vlerat ortodokse që perëndimi po i shkatron, tha Bojan Arçenko. I pyetur se si e komenton ai opinionin se Rusia nuk e ka ndihmuar sa duhet Serbinë, sidomos duke kujtuar kohën kur ajo u bombardua nga NATO, ai tha se në atë kohë shteti rus mund të bënte vetëm atë që bëri, duke patur parasysh kontekstin që ekzistonte. Strahinja Subotic nga Qendra për Politika Europiane tha se ndryshimet e paralajmëruara në Bashkimin Europian pas zgjedhjeve të qershorit nuk do ndikojnë në rrugën e Ballkanit Perëndimor drejt Unionit dhe as në dialogun Beograd-Prishtinë. Dorëheqja e Charles Michel si presidenti i Këshillit Europian, si dhe ardhja e mundshme e kryeministrit hungarez Viktor Orban në pozicionin e tij nuk do të ndikojnë. Borrell Lajçak është dyshja që pyetet kur është fjala për dialogun dhe komunikojnë drejt për drejt me Beogradin dhe Prishtinën, si dhe natyrisht me të gjitha institucionet dhe shtetet anëtare të Bashkimit Europian, konsideroi Strahinja Subotic. Kushdo që të jetë në krye të Këshillit Europian mendoj se as Beogradi dhe as Prishtina nuk duhet të jenë në asnjë mënyrë më shumë të inkurajuar apo relaksuar, por duhet të zbatojnë gjithçka për të cilën është rënë dakord, theksoi Subotic. Si pas ti, nëse Viktor Orban do merte postin e presidentit të Këshillit Europian, Beogradi do të amir priste, duke qenë se janë ndërtuar së fundmi marrëdhëniet forcuara me Budapestin. Si do qoftë, Orban aktualisht nuk ka kapital të fort politik në Bashkimin Europian. Pavarësisht nëse ai do të marrë postin e presidentit të Këshillit Europian apo jo, gjatë presidencës hungareze, sigurisht që nuk do të diskutohet aplikimi Kosovës për antarësim në Bashkimin Europian. Së dyti, kur është fjala për vizat, liberalizimi, ai do të mbetet në fuqi dhe Hungaria do apo nuk do, nuk do ta ndryshojë dot. Së treti po shohim që ka ende masa kufizuese ndaj Prishtinës. Kjo është vendosur sërish një zëri dhe besoj se Hungaria do të vazhdoj të insistoj që përderisa Prishtina nuk po e zbaton bashkimin e komunave serbe, ato masa nuk do të hiqen, theksoj Subotic, duke shtuar se nuk ka diçka specifike kundër Orban, por ndjenja e përgjithshme në Bashkimin Europian është se Prishtina është ajo që ka një pjesë të madhe të obligimeve për të përmbushur dhe për të marrë përfitime shtesë në rrugën e saj drejt Unionit Europian. Rada Trajković, këshilltare ministrit për komunitete dhe kthim në qeverinë e Kosovës, Nena Drašić, ka thënë se ka zëra që krye kriminelli Milan Radojčić, i cili mori përsipër sulmin terrorist të 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit, gjendet në veri të Kosovës dhe se sipas saj ai po përgatitet për hakmarrje për terroristët e vrarë më 24 shtator nga policia e Kosovës. Ka zëra se ai ndodhet në veri të Kosovës dhe se po përgatit hakmarrje.
Ne presim që ambasadori amerikan Christopher Hill ta pyes Aleksandr Vučićin se përse personat që janë në listën e zez janë bashkëpunëtorët e tij më të mëdhenj, ka thënë Trajković në një intervistë për median opozitare serbe Ninji. Ndërsa duke folur për shpërthimin e granatës së dorës në orët e vona të SNS në Mitrovicën e Veriut, ku mbetën të plagosur dy persona, Trajković u shpreh se ai është mesazh për serbët nga Kosova që mund të kenë fatin e Oliver Ivanovićit, i vrar 6 vite më parë. Ky në fakt është mesazhi: kur shteti nuk punon për diçka, nuk ka sigurinë veri të Kosovës. Shteti vazhdon të lejojë që të dominojnë njerëz që kanë marrë pjesë në organizimin e vrasjes së Ivanovićit dhe ky lloj lajmi nuk është befasi, ka thënë Trajković në intervistë. Ky është një mesazh para së gjithash për serbët nga veri u Kosovës. Ne jemi këtu, nëse nuk jeni besnik me ne, mund të keni fatin e Oliverit, shtoi këshilltarja. Ajo theksoi gjithashtu se ekziston një dokument i cili ka ardhur nga qeveria amerikane për përfshirjen e kryekriminalit Milan Radojčić, i cili mori përsipër sulmin terrorist të 24 shtatorit dhe Zvonko Veselinović në vrasjen e Ivanovićit. Ata janë shtuar në listën e zez si të përfshirë në organizimin e vrasjes së Oliver Ivanovićit. Njerëzit nuk futen në listën e zez pa prova dhe fakte. Nuk e din nëse i ka kërkuar vendi ynë qeverisë amerikane që t'i informojë për gjetjet e saj për vrasjen e Oliverit, po nuk mendoj se ka kërkuar asgjë, potencoi Trajković duke shtuar. Edhe Veselinović edhe Radojčić janë njerëz që gëzojnë besim të madh te qeveria e Serbisë dhe Aleksandr Vučić, sepse ata marrin projekte fitimprurse dhe janë bërë milioner. Politikania serbe nga Kosova beson gjithashtu se pushteti politik i Vučićit është shumë i rrezikshëm për shtetin serb dhe popullin serb në këtë moment. Pas Banjskës, ai nuk duhet të negocioj, sepse kapaciteti i tij negocues nuk është i rëndësishëm. Ai duhet përgjigjet për sulmin në veri, sepse provat tregojnë lidhjen e Radojčićit me organet e sigurisë. Ka i shumë armë, nuk mund të gjenden rastësisht, nënvizoi Trajković. Analistë të ndryshëm në Kosovë shohin dërgimin e antitankeve Javelin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një mesazh nga kjo e fundit për Serbinë. Kjo sipas tyre tregon se ndonse në veri të Kosovës mund të ketë rebelim apo dhe veprime terroriste, prapa të cilave mund të qëndrojë Beogradi, megjithatë Serbia ushtarakisht nuk futet dot në Kosovë. Sipas tyre gjithashtu do të ketë presion të shtuar për implementimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe se zgjidhja ideale do të ishte përpjekja që në bisedimet me Serbinë të trajtohet çështja e Kosovës lindore si reciprocitet. Një tjetër mundësi për ikjen nga çështja e asociacionit sipas tyre mund të jetë edhe rikthimi në tavolinën e bisedimeve i çështjes së përcaktimit të kufive. Analistët potencojnë se derisa Kosova vazhdon të jetë në një proces të gjatë të bisedimeve që nuk po i shihet fundi, atëherë marrëdhëniet me shtetin fqinj sipas tyre çdo herë do të përcillen me tensione, me telashe, me ndonjë situatë që do jap fije shpresë për ndonjë zgjidhje, por që shpesh herë aktorët do të bëjnë veprime taktike, më shumë për të përfituar në arenën ndërkombëtare dhe për t'ia hedhur fajin tjetrit dhe jo për të gjetur një zgjidhje. Po ashtu ata shprehen se në thelb asociacioni është problematik në tërësi për Kosovën, nëse i njëjti do zbatohet nga kryeministri Albin Kurti. Si pas tyre, në anën tjetër partitë opozitare në Kosovë nuk kanë qëndrim të përbashkët për çështjet kardinale që shqetësojnë vendin, por dhe se kryeministri Albin Kurti është populist në përpjekjet e tij për ta trajtuar sidomos çështjen e Veriut, ndryshe nga zgjidhjet që japin faktorët ndërkombëtar aleat Kosovës. Kroacia ka dërguar në Kosovë ushtar nga komponenti 2 i aviacionit, prej kontingjentit të 40 kroat, pjesë në operacionet e NATO-s për mbështetjen e paqes në Republikën e Kosovës. Komandanti komponentit të aviacionit, majori Elvis Mishić, për të cilin ky është udhëtimi i tij 6 në operacionet e KFOR-it, para nisjes tha se pjesëtarët e komponentit të aviacionit janë të përgatitur mirë dhe të gatshëm për të kryer të gjitha detyrat, dhe se do të përfaqësojnë me profesionalizëm dhe nderim ushtrinë kroate dhe Kroacinë në Kosovë. Detyra kryesore e kontingjentit kroat në KFOR, i cili është i dislokuar në zonën e aeroportit të Slatinës në Prishtinë, është transporti forcave të KFOR-it, i mallrave dhe i personave VIP.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në kuadrë të forumit ekonomik botëror në Davos të Zvicrës ka takuar ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për çështje europiane dhe euroaziatike James O'Brien. Përmes një postimi në platformën X, Albin Kurti ka theksuar se top diplomati amerikan ka vlerësuar progresin ekonomik dhe demokratik Kosovës dhe se Ballkani ka qenë tema e diskutimeve jo vetëm me O'Brien, por dhe me emisarin europian Miroslav Lajçak. Është e rëndësishme që tema për Ballkanin preket pikërisht në fillim të vitit. Ne duam të shohim rajonin duke ecur përpara, për të mirën e qytetarëve të tyre, shkroi Lajçak në platformën X. Top diplomati slovak gjithashtu theksoi se është mirë të rikonfirmojmë se me James O'Brien jemi plotësisht në të njëjtin linjë.